Përshëndetje dhe urime, miqtë e mi të dashur. Mirë se po takohemi sërish bashkë edhe këtë shtunë. Do të jemi minutat në vazhdim me materialet që kemi përgatitur për fytyrat tona publike, për të rejat e tyre, për projektet e tyre, e disa të tjera edhe për jetën personale. Mbrëmjen e sonte nisim me një material i cili ka të bëjë me këngëtaren ton Ryva Kajtazi, e cila ka kohë që nuk është faqur në ndonjë intervistë, ndoshta edhe ka pasur arsye. Ajo në vazhdim do të na tregoj se si i kaluan këto muaj të shtatë zanis, çfarë gjinie do të jetë foshnja e saj dhe si po ndihet ajo kur po e din që shumë shpejt do të bëhet nën. E ndjekim bashkë materialin e parë për mbrëmjen e sonte me nga Florian Halile. Më e bukur. Ishte dhuratë shumë e mirë dhe lulet shumë të bukura, ishte të papritura me të vërtet, po me gjithë ato jo gjithmonë në të befasushëm. Ku marrë dhurata për me të në vitën, për më ramë kanë gjithu dhuratët, që më ka dhuru normalisht për dani mas pari, më ndaj karë mami me më nxes, motrat, për presë shoqët me ardhë. Tashmë e kuptuam pse Ryva kohëve të fundit nuk preferonte daljet publike, ndërprente linja telefonike me gazetarët e nuk pranonte të fliste mbi ndryshimet në jetën e saj. Duket që është diçka shumë private, shumë personale, shtatzania edhe nuk kam dash më ekspozu, edhe ju kum përkushtu 100% dhe më thonë kësaj shtatzanie, nuk ju marrë me asë një punë të mund shme heshtë. Në është edhe punë të shpisë një atë që marë kur gjithë, veç kom pushu, jem relaksu edhe kom shiju në maksimum. Kishte shkrime e shkrime nga më të ndryshme që aleudoni për një shtatë zanitë moshme të këngëtarës, por gjithmonë pa ndonjë konfirmim. Kjo si pasoj nga frika e mos suksesit dhe përsëritjes së historisë në këtë dëshirë, sikur se para një viti e gjysëm, kur këngëtare abortoj pa dëshirë. E gjitha që fa Ryva dhe bashkëshorti saj Fidani Duan është fëmiu i shëndosh largë vëmendjes mediatike. Nuk kam qafë shumë me qenë mediatikisht e përfurnje për shtatzani, për lidhje, për bla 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 bla. E si do mas për shtatzani, si nuk e di pse, menoj që është shumë ndishme, është shumë private dhe kjo ka qenë arsye pse unë i kom refuzu gjitha telefonatat e mundshme gazetave, të medjave e krejt, edhe normalisht që nuk më dash njerë që të më marrë me gjendin të mënë. Këngëtarja e qëndroj strik shtatzanisë së saj tashë 8 muaj, duke u nënshtruar një regjimi si pas nevojave të foshnjës, sepse kujdesi ishte thelpsor që kjo periudhë të kaloj pak komplikime. E kum kalu një fazë pak të ndishme, në ashta e kam një shtatzani pak më ndishme si sa sa në shta nama tjera, edhe kjo është arsyeja pse unë jam fokusu shumë edhe përkujdesi ka qenë maksimal. Këm dash me i gjitho problemit të mund shumë edhe me arrit qëllime tem që unë e kom synim që një po. Kështu që është presoj që zotë ma më plecu këtë dëshirë edhe me që derin fund edhe me pas një bëbësht mirë të shnush. Po gjinja e bebës që po vjen në jetë, cila është? Shofa lepe, po me që jemi të folë për shtatzanis, nuk kam që ka më marrë për shëfë, do të kemi në të ardhë një qupës. Shumica nga jonë base mund të mos e njëhni bashkëshortin e këngëtarës. Kjo nuk ndodhë rasisht, por për faktin se ai është një tip më i mbyllur dhe më i ngurueshëm, por gjithmonë shumë i respektuar. Duke pasur në konsiderat këto tipare, shpreha ndjenjes së të bërit prind pa dyshim se ka qenë veçantë. Fidani e normalisht që e ka prit me shumë qef edhe është e përjetu të njëjtën emocionë
është pak më i mbyllt, jo, nuk qelet shumë, edhe gëzimi nuk e shpreh shumë. Nashta po prisë në armjet, vajca dhe nashta qatere veç me që lullat edhe të na. Edhe onë si tip, në përgjësi gjatë procesit një punës, qka do qoftë aje, qoftë klep, qoftë kangë, qoftë që edhe puna është të zanis, nuk bëj shumë wow, nuk kam qef kur ta përfëndoj një punë, me gëzu edhe me shiju qatere, kur përfëndoj. Shumë prindër janë të dhënë që para se të linë foshnja të shpenzojnë mal me para për shtratir, robat, biberonat e derin detajet më të vogla. Gjetja e emrit është një tjetër sfidë për ata që presin të bëhen prindër. Unë nuk kam dashur me ble, edhe nuk kam ble as edhe një parçë rrota. Hala. Edhe po mendoj që kur vjen koha për 2-3 muaj dash krejt me kompletu gjanat elementare që duhen për një fëmijë të vogël, mandej ki ko me dalë vetë, me qyrë, me blejtë, me që të pëlqenjë. E saj përket emnet shumë të lashe madhe, se definitivisht për fëmijën ta nuk do ke asë një emë një bukën, gjatë që shumë pëm pengonë se kësha pas shef me gjithë edhe me pas të kry me kitë punë, po jo. Janë disa opcione që ju kemi thonë meqve, familjarve, qënë anë i disa emna. Në anën tjetër, Ryva përkundër problemeve shëndetësore nuk u ndal së punuari me muzikën. Sezoni verori si vjetshëm kur këngëtarja vetëse do të jetë bërë nën, e vajza atyre do të ketë të paktën 2 muaj nuk do të kalojnë pushim, por në punë tek datat e rezervuara. Unë e normal që i kom zonë do data, nuk u mujtë me najtë pa zonë, në është ta pëse nuk përdi që qëfar obligimi kam më pritu, se që shka me ndru jetë a jeme, ose kur që s'po dikëshë që vetë që kom marë datat edhe. Ja, bisej që kom e pasë edhe ndimis edhe pej nanës edhe pej nanës t'fidit që kanë me mdimu rreth edhe t'bajzë. Duke dëshiruar më të mirat në jetë, Ryva si urojmë të marrë dashurinë e merituar në ditëlindjen e saj, e njëkohësisht të jetë një prind shembullor për vajzën e saj. Për këtë të dytën, nuk kemi pothuajse as pak dyshime.